surprizon me zgjedhjen e bërë. Sipas Juldedës, këto janë 5 finalistët e Big Brother VIP Albania. Aktori i njohur dhe një ndër banorët më të spikatur të Big Brother VIP Albania 3, Juldeda, ka dhënë një parashikim për edicionin e 4 të spektaklit. I ftuar në një emision për të analizuar lojën e banorëve dhe dinamika që janë krijuar në shtëpi, ai ka bërë edhe një listë atyre që sipas tij do të jenë në finale. Pas një mëdyshje, Juli u shpreh se 5 banorët që shkojnë si finalist të këtij sezoni do jenë Rozana, Laerti, Gjesti, Gjerta dhe Danja. Duke lënë për pak vota sipas tij Loredanën në vend të 6, por duke lënë edhe jashtë finales Eglin, Jozin, Aldon, por edhe Kellin. Sipas tij, këto emra kanë krijuar shumë impakte te publiku, teksa sipas tij Rozanën në prajmin e fundit e kanë çuar drejt finales vetë kundërshtarët e saj. Në Insta Story pas kësaj interviste ai ka shkruar: pra sipas Gjestit, Rozana e shet trupin për lojë sepse doli me kostum banjo për 30 minuta. Po Gjesti që ka gjetë bigun që sërëllatet me brekën për shtëpi, apo shet trupin për lojë, ka qenë ironia e tij, teksa vazhdon: Rozana duhet të shohet tani të falenderojë Eglin, Gjestin, Kellin e të tjerë sepse sapo i dhanë fitoren e këtij bigu. Ndërsa nuk i ka ndalur as ironia dhe thumbet për Neda Ballukun, një bëjthyre digjitalve që t'i bëj një abonim falas Nedës, që të shikoj Big Brother VIP Albania se nuk po kuptojmë se cilin Big sheh. E vërtet atë dhem, si rezultat të nervozon e pastaj të shmend. Në fund, kur tenton të kthesh përgjigje në debat e sipër, nuk kupton çfarë thua e mundohesh ta rrotullosh në mënyrë të pakuptimt, derisa përfundon duke gënjur plot lef. Arber Hajdari, duro deri më 19 prill se s'ke ç'bën, ka përfunduar Juli, i cili e ka komentuar shumë këtë edicion të Big Brother VIP.